Нет, да, да. Double.
Bravo, Zan. Start!
J'ai un lien pour deux. Deux maisons, Romain. Il y a deux. Spalni też się. Bo mój gol by spalił, gol by się. Sarën dhe me zërë, boni arili gol të i portë. Të i portë të zërë. Të në mundë, boni!
Solving both in one dollar. From both of them. Both of them. She had one belt. Bravo.
Luft up!
Bravo, Zage. Zago sad. Go on, go on.